sot trendi me manicure, por nuk do ta besoni se si ka qen Roberta Liaj. Është një nga personazhet më kontrovers të ekranit shqiptar. I veshur gjithmonë me të zeza, me syze të erta në transmetim live dhe me gishtat të lyer me manikyr. Roberta Liaj ka gjithmonë një kritik për të bërë. Kështu është njohur viteve të fundit në spektaklet ku ka qenë i ftuar si antar i juris. Megjithatë, Roberti në fund të viteve 80-90 ka qenë këngëtar i njohur, por me pamje shumë larg asaj që jemi mësuar ta shohim sot. Ja si duket Roberta Liaj në ato kohë ku performonte në skenë këngët e tij.